Prince Leka dhe partneria e tij dalin hapur. Shkojmë si çift në eventin më të rëndësishëm. Prince Leka dhe partneria e tij Blair Tecilibashi nuk fshihen më, duke si çifti nuk e kanë më problem të dalin publikisht së bashku. Në një event të rëndësishëm në kryeqytet për të festuar marrëdhënie dypalëshe Francë-Shqipëri, që u ndoqën nga Benjada Nishani dhe Argjira Spanca për e diell, princi dhe fotografja u filmua krah njëri tjetrit.